7, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. E nis me goditjet e tij edhe Dini duhet të shënojë 3 apo më shumë gola për të nxjerrë pikë. Deri tani Andosi i pakapërcyeshëm. Din gjoja qyshin. 25 sekonda. Vazhdon të presë Andosi si volejboll po lun. 20 sekondat e fundit. Edhe më tej asnjë gol për Dinin. Ma poshtë, Din, ma poshtë. 15 sekonda mbesin. 10, 9, 8, 7, 5, 2, dhe përfundon sfida për Dinin. Përfundoi Dini. 3-0 për Andosin. 5 pikë e para në epërsi për ekipin e rokerve. Rokerat në epërsi, raundi i fundit. Marigona kundër Shqipes.